Nga Rusia prej 10 vitesh në Shqipëri, vjen tani në studion e ftes në 5, Ana! Mirë se vjen, Ana! Ulu të lutëm. Faleminderit. Një vajzë, një bukuri ruse që prej 10 vitesh e më shumë jeton në Tiranë. Por në fakt nuk ka qenë Tirana, qyteti i parë që jo, ke vizituar tu, ka qenë? Ka qenë Durrës. Po para duhet të them shumë faleminderit që më ftove këtë emision, edhe gëzuar 28-29 nëntori. Faleminderit. Ana. Po, për të herë të parë unë kam ardhur në Durrës, kam jetojë në zona brustare. Në fakt më pëlqen, e kisha ëndër që nga vogël të jetojë afër deti. Por ka qenë pak e rrëmujshme, shumë njerëzit, se në Rusia nuk ka kështu. Kërëse që është sot, janë shumë të ndryshme si është para 10 vitesh. Sot është Durrës shumë e bukur ka bërë. Ka që. Dhe si unë bjeve? Këtë unë? Fakti që nuk flisje shqip, po, ato janë si, nuk u kuptoj asë një njëri, që ishte pak se kleqme, por, oke, se ishte... Ti erdhe thjesht për qef, apo erdhe me idenë që do të jetoje në Shqipëri? Jo, kemi vendosur që do jetojmë në Shqipëri, dhe prandaj erdhem këtu bashk me buri. E, ishte njoja, pra, me... Se kam njohur për para buri në Greqi. Edhe kemi jetoj Greqi 5 vit, pastaj erdhem në Shqipëri, për ta vendosëm jetojmë këtu. Dhe pasaj pritja në familjen e burrit, ato traditat, zakonet, si ishte fillimi? Kishte qik habiqme se më shikon, wow, ruse, si ka mundësi, se... Po shumë e mirë. Shumë mirë se edhe tani jam shumë shoqe me vjera që flisim për ditë. Ha, me ma, pini kafe të dyja. Ajo mësoj mua ajo ta kam suar gatuj, tradita, gjithka. Po ti, kam suar në i gjë nga traditat e tua, vjerës? Të gatua? Ajo, vetëm salatë ruse. Salatën ruse. Sepse janë ndryshme nga këtu. Ma shpjegu njërësi është salata ruse në Rusi. Si e bërë një rusët? Nuk ka lidhja që është këtu, me fenë këtu i ka futë shumë majonezë me këshu. Atje jo, me fenë e ka ingrediente total tjetër. Nuk janë vetëm patate dhe kaqë. Jo, patate, karota, bizele. Po, i ka në shumë. Ka zdravece dhe mishë. Po, ka zdravece, turshi. A, e bërë edhe me mishë. Po, edhe me mishë. Me mishë pa tjetër. Pak, ma e plotë. Po, ma plotë. E, qik më ftohët aty? Normal. Këte i si ndihesh, ma ka ndikuar klima për tjetuar Shqipëri? Pa tjetër, sepse në Rusia, qyteti im, në dimër, është minus 20 gradë. Au! Edhe shumë borë, edhe nuk mund ta bosh gjiru si këtu në dimër. Këtu është klima... Minus 20 gradë. Këtu klima është perfekt. është perfekt. Po, ati është shumë borë, shumë ftoft. Dhe e mendon vetën në Shqipëri? Tani më? Mas 10-11 vitesh sa jam bërë këtu, ideja është për në Shqipëri? Të dëshkoj të jetoj në Rusi? Mendon Rusin apo Shqipërinë për fundimin? Jo, Shqipëria, se kam gjithka këtu, kam linë djali këtu, kam puna këtu, kam, dhe më fënë shpia, gjithë gjaj është këtu. Edhe kur shkojnë në Rusia, rria atje, ngele atje në pandemija 3 muje, edhe të qaj për di, dhe të këthejmë rapa. Dua të këthejmë, më të beni në Shqipëri, një lutë. Okej, mbi një dekadë Ana në Shqipëri, ndërsa jo, ka shumë pak se sa kaqë. Më herët ishte në studion e ftesë në 5 dhe të regoj se si në fakt ajo janë mbushimendje prindërve për të jetuar në Shqipëri, dhe jo në Tiranë, por në qytetin e Flamurit në Vlorë, ndjekim. Muaj më para jo do të narëmben të zemrat e të gjithve ne, Sharon Dormi, vëgëlushja italiane e cila prej pothuaj se një viti jeton në qytetin e Vlorës, do të tregonte në emisionin Ftesë në 5, se bashku me prindrit e saj, se ata vendosën të jetoni në Shqipëri. Ne kemi ardhur në Shqipëri, sepse kemi disa mish tanët në Sarant, të cilët naftuan. Edhe nga ty pasaj vendosëm që të bënim një gjiro, që të shikonim rreth e sharkë Shqipërin, të vizitonim. Kishim një mik edhe në Vlorë,
Siamo stati a trovarlo. Kemi qenë atje për ta takuar. Kemi vizituar Vlorën. E Sharon ç'a detë? Dhe Sharon na tha që babi. Mi piace molto. Më pëlqen shumë të qëndroj këtu. Edhe pse ende një fëmijë, Sharon është shumë e lidhur me Shqipërinë dhe veçanërisht me qytetin e flamurit, Vlorën. Siamo stati në të tre qytete të Albanisë. Ne kemi qenë në shumë vende të Shqipërisë, mos them në të gjitha vendet e Shqipërisë, por qyteti era Valona. Im i preferuar ishte Vlora. Qyteti im ishte Vlora. Sot në këtë ditë të veçantë, ajo do të na surprizojë me një tjetër këngë që e ka mësuar pikërisht për festën e 28-29 nëntorit. Keç moj bir